Shpjegoje me qetësi. E di, e di. A di ti si mund të rrezikosh? Është Brikena, janë 10 vene bosh, pastaj është Juela. Si më mund jetë fort duke ulur Juelën? Si ka mundësi ndjeheni të fort duke ulur Juelën? Se ndihesh kaq inferiore, po e çka ke? Ore, unë nuk jam Se ndihesh kaq inferiore, po çka ke? Pse për të? Unë jam këtu. Pse e ke marrë me frikë? Po pse e ke marrë me frikë, më? Ore, po të flasin damare, dhe ke marrë me frikë, më. Unë inspirohem nga Ore, çka ke? Pse e ke marrë me frikë, më? Unë inspirohem. Jo krahasohem, krahasohet Po mos të merr me frikë, se s'doli nominim, jo. Po ç'ke, më? Po s'doli nominim. A di pse merresh ti me mua? Po çka ke, më, se si nominim? Po çka ke, më, çka ke? Çka ke, më, se mërzitesh, më? Se më mërzitesh, më? Se mërzitesh, më? Mos e merr me frikë, më, mos e merr me frikë. Shpirti e zemra, po ç'a halli ke, më, jam me Po ç'a të marrin me frikë, më, s'është nominim. Po çka ka, pra, pse tensionohet, tu për ty të për Apo i bën ajo të bën. Jam. Unë tensionohem, ky është temperamenti im. Nuk më intereson fare. Regjistri i zërit tim është i lartë. Ma ka falë Zoti. Krahason veten me vajza të tjera, mos i krahaso veten as me mua, as me vajza të tjera, nëse ke vetëbesim e dashur. Sa po e bëre ti? Sa po e bëre ti se bëj unë? Unë jam askush e dashur, unë jam njëjti nivel siç jeni ju. Ndoshta nuk jam, ndoshta nuk jam në nivelin që keni tregu ju. Publiku shqiptar se publiku shqiptar si e pa, po Brikena. Po, publiku shqiptar ka thënë një fjalë të mirë nuk kanë thënë për ty. Femra ti ke ofendu një fjalë të mirë kurrë, kurrë një të Publiku shqiptar shkoni shikoni Brikenën në programet ku ka marrë pjesë, me që ti do me u femra. Do me u kap me gjana jashtë, do me u kap me gjana jashtë. Ju jeni personazh publik me gjana të tua jashtë, nuk pëlqen. Nuk pëlqen kur ti përmendi gjana të tua jashtë. Është histori ku jo, është viktimizohesh, a kupton? Se ta thanë ti viktimizohesh, ti viktimizohesh. Dole si viktim pra, ti viktim je moj, po, dole fiks. Jam viktim. E dashur me mu s'ta qet. Shyqyr që ki zanin, të rrnoftë zani i lartë që ke, toni zanit, i cili të bën me.